Veteranët dhe invalidët e ushtrisë lirimtare të Kosovës kërkojnë nga qeveria e Kosovës që të themeloj një komision të pavarur, i cili do të merret me pastrimin e listave të veteranëve të UÇK-së. Ata thonë se është përgjegjësi e tyre që është dyfishuar numri i veteranëve dhe invalidëve të luftës. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e veteranëve të UÇK-së Gjevdet Qeriçi ka shprehur bindjen se në rast se do të ketë ndryshime në pensione dhe në ligjin për veteranët do të ketë protesta më të dhunshme. Ai thot se situata mund të eskaloj nga se në asnjë formë nuk do të pranojnë ulje pensionesh. Për se cilin veteran është e papranueshme që ky pension të zvogëlohet. Pra situata në rast se protestojmë do të eskaloj. Jam shumë i sigurt sepse është shumë e vështirë që të kontrollohen veteranët e luftës në rast ndodhje. Pra është përgjegjëse qeveria, ajo e ka formuar këtë komision, ajo duhet të kryejë obligimet. Pse i ka fry listat janë përgjegjësa ta dhe le t'ja bëjnë zgjidhjen atyre që i kanë fut brenda këtyre lista. Qeriçi ndër tjera është ka thënë se do të kërkojnë që të ndryshohet ligji për veteranët dhe të rriten pensionet e tyre, nga se si që tha ai nuk mund të barazohet një veteran i luftës me atë që nuk ka qenë në luftë. E ministri i punës dhe mirëqenjes sociale Arban Abrashi ka thënë për Tribuna Channel se janë në pritje të listave përfundimtare nga komisioni qeveritar. Ai ka thënë se do të mundohen të gjendet një mes i favorshëm për të gjithë. Çka është e vërtetë është se ne kemi pas presion edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar për fryerjen e listave në farë mënyre, por kjo është jashtë mandatit të qeverisë, çka duhet ta di publika, sepse është komisioni qeveritar ai që i harton listat e veteranëve, kurse ne si qeveri këtë rast Ministria e Punës vetëm bëjmë ekzekutimin e pensioneve. Ne jemi pajtu edhe me FMN-n, edhe me komisionet që pasi të përfundon lista e tërë procesi edhe i ankesave, ne të marrim një vendim. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka shprehur shqetësime në lidhje me numrin e madh të veteranëve dhe invalidëve, numër ky që ka arritur shifrën mbi 23.000. Shuma prej 25 milion euro të ndara për këto kategori duhet të mbulojnë të gjithë skemën pensionale për veteranët. Në rast të një marrëveshje si që kërkon FMN-ja, atëherë është i domosdoshëm ndryshimi i ligjit për veteranët, pasi aty thuhet se veterani luftëtar duhet të marrë pensionin jo më të vogël se paga minimale në vend, e që në Kosovë është 130 euro për personat nën moshën 35 vjeç e 170 për ata mbi këtë moshë.